Në këtë 102 vjetor të krijimit të shtetit shqiptar, opozita ka shmangur festimet në qytetin e Vlorës duke zgjedhur një ceremoni përkujtimore në memorialin dëshmorët e kombit. Kryebashkia ku njëherë është kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i shoqëruar nga deputetët demokrat, vendosën kurora me lule në memorialin në Shqipëri. Duke uruar pavarësinë e Shqipërisë, lideri së djathtës Lulzim Basha solli në vëmendje sakrificat e atyre që luftuan për të bashkuar Shqipërinë dhe shqiptarët. Gëzuar këtë fest madhe, të lirisë, sakrificës, për atë dheun ton, për kombin ton. Gëzuar po kështu 70 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë nga okupatorët nazifashistë. Pavarësia e Shqipërisë, liria e Shqipërisë, në gjithë dimensionet e saj i ka rënjët në sakrificën sublime të mira e mira shqiptarve të cilët ndër shekuj mbajtën të gjallë flakën e lirisë kombëtare, të identitetit kombëtar të një prej qytetërimeve më të vjetra të Europës. Në kuadër të aktiviteteve me rastin e 102 vjetorit të pavarësisë, kreu i opozitës Lulzim Basha u përulë edhe përpara shtatorit së babait të pavarësisë Ismail Qemalit. Në orën që përkon me orën e shpalljes pavarësisë 102 vjet më parë, të përkulemi sërish, ashtu si vjet, ashtu si 100 vjetorin e pavarësisë, para atit pavarësisë Ismail Bej Vlorës. I paharruar qoftë kujtimi i tij dhe i patriotëve të tjerë që ngritën lart flamurin e Skënderbeut. Lavdi për jetë Ismail Bej Vlorës. Lulzim Basha më herët vizitoi dhe shtatorin e erojit kombëtar Adem Jashari si dhe familjarët e dëshmorëve Akil Sakiqi, Bardhyl Salillari, por nuk harroi në këtë 102 vjetor të Shqipërisë të vizitoi dhe familjarët e erojit të demokracisë Azem Hajdari.